Mirëmëngjes të gjithëve, mirëmëngjes në këtë datë 8 nëntor 2021, është ditë e hënë, duke i uruar një javë sa më të mbarë. Në fakt, dua t'ju rrëfej diçka, çfarë ka ndodhur këtë fundjavë. Pata një konflikt me Edi Ogën, jo nuk ma merë kelin nga mëngjesi, thash, jo do t'a marrë të kutia 21, jo nuk ma merë, jo do e marrë, do t'i që e mori. Nuk është keli e sot, nuk do t'jetë keli për disa dit, nuk e dim për sa do të vazhdoj këj konflikt mes me dhe Ediogës, por sot jemi vetëm vajza, Bora mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bora. Mirëmëngjes, as Albani nuk na u bashkua, jo po kam pune, jo po nuk më pëlqen dy orë si pare, nuk më përshtatet. Dhe të shikojmë se si do shkoj sot, edhe pastaj do i rregullosh apo e marrëdhënie me Ediogën varet nga ty. Varet nga unë, për gjithësi kogja e madhe mbi supe. Matilda, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Romina. Mirëmëngjes. Si jemi zgjuar sot, si ditë e hënë. Supozohet edhe ti jemi zgjuar keq, do themi që jemi mirë, se jemi vetëm vajza, kështu që... Do ta nisim mbarë javën. Le të shpresojmë, se thënat përgjithsisht nuk është se janë dhe aq të mbara. Me fundjavën, si kaluat, unë keq për vete, nuk është se bëra ndonjë gjë, kush e di, wow. Jo, po më keq kur e kalon në shtëpi, bën punë të shtëpis, jo po perdet, jo po. Si do një qishë në shtëpi? Po fotot? Ishtë në arkiv. A, e pra. Se gjenja u tjenë. Ju kam të njërë, ju kam të që kam që në pogradet, se tjerë tjerë, por ndodhë në të njërë që nga të postuarit në poskopoj, ndodhem të kë rruga e bardhyl, ose të bryli e kështu gjëra. Nostalgjike gjithësit, ose ka pastori dhe duke undje kesh, shif pas ka dalë si borat. Ky është efekti që kam dashur të arri, do më thënë që të ndjen kesh ata që nuk kam bëshë kancer. Ja ke arritur, por ne tjere që ishim në shpi dhe ishim në Tiran, si ty që ishe në Tiran, ti ndryshe nga ne hodhe foto nga Pogradecin. Ju hodhe foto nga Tirana. Po shumë mirë, pak të një kini që në real, unë jam fake nga këta të Instagrami. Gjithë se si, me qënë se imi të vajzat, me qënë se imi gjitha vajzat e gra sot në studio, të fokusohemi pak qëfar po ndodhë me grat në politikë, lidhe me forumin e gruas në Partinë Demokratike, që po ndodhë andej të bënë zgjedhje, nuk do bënë, jo po jo legjitime, jo po nuk i takon filanit, jo po fistekut, i keni para, po s'i keni. Jo po doli kjo, jo po doli ajo, po kjo do jetë, apo s'do jetë, po kandidatura e kësaj, po da saj, ta shetemre. E keni një të preferuar, apo? Nuk flasë fare, se kam... Nuk prononcojni, dhe ju si familje përgjithisht... Nuk prononcojni. Jo, dhe tjeni dhe asnjanës, nuk duhet mbani anën e askujt. Të shohim pra se çfarë ka ndodhur në lidhje me forumin e gruas në Partinë Demokratike. Shkon sa pas këtë kandidate plot. Si fytyrë e parë më duk diku. Mos e kam pa nga lagja, mos e blogera apo influencer, se këto dalin përgjithsisht nga ato sponsor postimet edhe vetëm gjatësia e flokëve. Brenda flokëve ndryshon diçka? Jo. Jo, as gjyra jo. Jeni ndarë në dy kampe në shtëpitujse nga ne po një herë. Jo me doktorin, jo me Lulin. Ne jemi ndarë, ata të mdhenjë në shtëpinë tonë janë ende simpatizantë të doktorit. Këta më modernit të rinë të farefisit tonë janë me palën tjetër. Ju jeni të ndarë në dy kahë, apo? Prapë, nuk flasë, kam këshu... Diçka dhe thuash në këte emision, ashtë dhe se. Do më thëmë pritë këto dy memet e parë që kam për në lidhje me pëdën, berishtë dhe bashën. Këtu më është dënë, më është dënë këshilë, mos flasë asë për njërë, asë për tjetërë. Nuk do prononcosh për asë për interesi. Po kujtë të dalë në prononcosh. Se jo, dhe unë kam konflikt interesi, unë kam këpuc ma visot. Nuk më lejo. Nuk më lejo që asë më thuash për këtë duash dhe të nxjerrësh këpucën pastaj. Po mirë, unë nuk po them asnjëri nga ato, thjesht do jap një video shumë të shkurtër se si e thret filani fistekun. Okej. Kush? Ai atë. Doktori apo? Ai atë. Okej. Ka emra. Po lulit si thret? Zemër. Por unë po të pys, si i thret lulit në emër? Unë i thras Lili. Pra, unë jam si Bora, shkurt më thrasin Altin. Si u thrasin që urt me Përkëdhelia, po... Katër gërma. Ka ndo një nickname nga këto pseudonimet, ose me Përkëdheli, Mati Matilda. Shkon. Po lëri tani se me zi kemi shdo, kur kemi fshi komentet. Po pse? Se na i kujton.
Na thuaj një kujtim të lidhur. Po, po, po. Do më të një nga ato emrat që si... Kam fillu të bëj blok halave se na thrasin me emrat e fëmiris. Si të kanë tirur në fëmiri? Jo, sa më tepër të flasësh, aq më tepër kurioze më bën. Si të kanë tirur në fëmiri? Na thuaj vetëm një pseudonim, një nickname. Nuk i mbaj mend si. Romina, Romushe, Rominushe, je larg zemër, je larg. Mina, Noftat, Mina, Nofta, po, shumë bukur. Kto janë Ina. Afër me emrin tim, po. Emrat Nofta që kanë. Po i bie Romina, Reshmiko nuk të kanë thirrur. Zemra aty afër. Jo. Që ka të mesh, mes pas ka fare. Romina, blog parefisit në Instagram, Facebook, kam pas pyetur si thrasin. Unë kam qenë pak i shëndetshme, jo, kam qenë pak i shëndetshme vogël, me ato rrathat e krave, kështu dhe kam qenë si poç. E më trisin poqi, po, të, po, ka pasur nga këta. Për të mos i vyrë pas taj... Përkëdeli. Po, me përkëdeli jemi duke përkëdeli. Alamit poqi edhe. Ndërsa sot, poqë më ka ngjitë vetëm dhe barku. Pak në gjithsesi. Një pjesë poqi. Ajo, ndite me Akademinë e Shkencave, vajza, nuk do tjetë më. Do të zvëndsojt me një tjetër akademi. Mos. Akademia e Barinëve. Ja. Po, po, barin, baresha, baritor, bariton, jo. Ja. Po, po, Mirsa... Pjesa operës. Se? Cila pjesë? Do të ketë ndonjë fakultet të këse akademi. Po, po, do t'i ngrem... Jo, Mirsave. E dashur, do t'i ngrem të gjitha institucionet dhe instancat me radhë, që nga aja dërë të gëzhëja. Gëzhëja. Po, kështu që Akademia e Barinëve do të filloj së funksionuari, kam përshtype së shpejti. Do fusni njëri me mik në të afër. Po më thanë që radhët ishin të mëdhaja, që kështu edhe për regjistrimet dhe gjitha. Ishin tarifat larta? Tarifa skandal akoma. Radhët. Por radhët dhe interesi. Radhët, shtati ka mund fare fishë. Jo, duhet rikthyer sërish në vëmendje kjo pjesa e Barinëve. Gjithsesi respekt për gjithë ata sepse është po patjetër. Është një punë që ne ndoshta nuk e vlerësojmë kështu, po nuk ku ja fusin kot këta që do ngrenë akademi për këtë punë. Diçka din këta. Po, zonje, dim që dektoria ka një rënje, sepse është vështirë. Nuk duan njerëzit që kanë nalë të jenë bari. Kur të bëhesh bari, do ta kuptosh më mirë. Është vështirë. Pa tjetër, duan të bëjnë një profesion që është më i lehtë për ta. Se shkon ti të bësh bari? Ato e ke vetë në dorë. Vetë mos e zgjat shumë. Se ky zanat kapet që në vogli. Është një profesion i trashëguar, të cilin duam ta ruajmë. Dhe çfarë do bëjmë ne që ta ruajmë? Do incentivojmë të rinj, do shkojmë të gjejmë, do bëjmë një akademi për ta. Vendose të bësh bari? Do bëjmë një grup njerëzish që do t'i themi, ti futu në këtë profesion, baje dhe ne do të subvencionojmë për këtë gjë. Ja, si ti do ta bëj gjithë tufën. Jo për krerë, thjesht për faktin që ti e mban tufën. Hajde paqok. Është urdhër. Gjithsesi unë vrarë që kush e propozoi për të pasur një akademi ishte mirë informuar se si funksionon ka kjo akademi. Më shoh që të fat nga ajat e zhëja jemi përgatitur për këtë profesion të ri, cilin do ta trajnojmë që nga fillesat e tij deri në rezultat. Nuk e ti do ketë ceremoni diplomimi apo gëzuar me kapelesh. Do ketë gëzuar me qumësh në ceremoninë e diplomimit apo. Si do jepet? Kot nuk ka dalë ajo kënga. Si shtoshte Petrit Lulo, jo në falës, se tani me qënë se imi vetëm, shkon të akone dhe bareshën, qeshin thonë sa fjalë, të naroj qupe parë, tjetër herë me djalë. Pra, bareshat, barim, bareshat, apo s'ka shte lidhe shumë. S'ka gjë, nuk s'ka gjë, unë rëndë t'ka gjë, kapele do të bëjmë kështë. Baresha në mes, një këngë me barim, jo. Dy dele 300 pare, jo. Kjo, o, e thashu bugur, Romina, kjo mund tjetë një pyetje e testit të pranimit në Akademinë e Barinëve. Alternativa A, dy dele sa pare? 300 pare, 270, 299? Varet nga tregu tani. Mund tjetë një ushtrim shumë i mirë. Jam një nga trajnuese. Bravo, Romina, se na iluminove me idetë tua. Tani, kishim flux për këtë akademi. E thamë, 7 kisha unë në fis. Edhe 3 ti... 10. Aq. Edhe 7-10 ti në lagje, flasë pa. Duhet, duhet. Kemi të afërmit në për qytetet tjera në rrethe, sa bënë? 7-3 edhe 7. Është më gjesë. Ne, ke kalkulatora? Jo, jam të... Jam nga të ka pëdë. Okej, ti e nga pëdëja nuk flasim. Gjistë të si, duhet parë që në momentin që u tha nga Ministre e Bujqësisë, Zonja Frida Krifca, kjo deklaratë se do të njësi Akademia e Barinëve,
ka pasur një fluks të paparë për tu regjistruar. Po mos ushtyni më xhan, ka vend për të gjithë. Ka kuota janë apo? Kuotat do bëhen të ditura, kam përshtypjen çfarë mohimin e nëntor, po. Fillim nëntori, kështu që do shta nga viti tjetër. Do bëhen këto përgatitje. Vitin tjetër fillim me vitin e ri akademik, se besoj se do ta kenë tani me sezon. Përgatitje tashmë. Një vit. Pjesa më e madhe e vajzave, përgjithsisht blogereve, influencer apo e vajzave që preferohet përgjithsisht drejtësia. Tani nuk do jetë më fakulteti i drejtësisë. Juridik. Nuk ka lidhje. Jo, juridik. Çfarë ke mbaruar juridik? Çfarë bën blogere? Nuk ka lidhje. Jo. Tani, meqense blogeret e kanë fokusin tek ushqimet bio, tek kremrat bio, tek çdo gjë bio, do përfundojnë Akademinë e Barimëve, që të merren pak me përpunimin i qumshit, i kostit, i djathit, ndoshta i bio dhe pastaj mund të bëhen influencer. Atë fermat janë bërë shumë në trend tani. Për të shkuar në një ferm, për të drekuar në një ferm. Se ka dalë kjo trendi, farming. Do thënë çfarë bën farming, ti e kalon fundjavën në një ferm. Po diçka dinë ata prandaj po bën gjithë këtë gjën, që kështu. E sheti ja se kisha menduar këtë. Farming, çfarë po bën farming? Mos ta gatroj me ndonjë fjalë tjetër në anglisht. Viti akademik 2022. Pritet të jetë fuqishëm fare. Jemi te Akademia e Barimëve prapë, se mos mendoj se vati te drejtësia. Jo, tek. Pastaj kalove nga juridiku prandaj. Do të jetë një vit si keni pritshmërit ju? Se unë kam goxhat larta. Po tani përderisa po shikojmë edhe ata që kemi në fis që duan që të shkojnë te kjo akademi, jemi të interesuar që të dim hapa sapi se si do jetë. Po bë për të regjistruar vetë. Aq më tepër tani. Shokon gazetarja ABC-s së mëngjesit Romina Braho. Në momentin e parë që Romina Mervesh u hap Akademia e Barimëve, Romina, kush ja pa hajër në shkollës? Që të shkojmë pak të merrem me produkte bio, të bëjmë farmi. Do ketë kështu PhD ose master ose, kam përshtypjen se po. Për doktoraturë, specializime pra, specializime. Propunimin e leshit, në mjelje, kreditet do jenë të caktuara, besoj? Janë të ndara. Pas tek arrim të tekstili. Sa të jeli pas keni. Tek propunimi i veshit edhe i qumë. Përshim tek dega e tekstilit. O, me qënë se jemi të delet. Kam një shumë shkurtër për para lançimit videos. Halesh, pilesh, vishlesh, që vdekje të moskesh. Duhet ta shpjegoj këtë, apo është të këtë kush mirë? Okej. Pra, një test me gojë kam përshtypjen në ishte ai në akademi. Do të jetë kriter për të futur. Jo, ka qenë test me gojë, ndoshta. Apo jo. Vazhdo me këto tonat, ç'na duhet Akademia e Barimëve. Dhe që mund të na dalë risku me një... Oke. Atëherë, do të kemi titull kryesor të gazetave vetëm pas pak me mua, pastaj do të kemi një flesh të shkurtër informativ me Rominën. Apo jo, Romina? Jemi përgatitur fuqimisht të fundjavë. Po. Në Skype nga Shtetet e Bashkuara do të flasim për një film produksion shqiptar që na ka bërë me të vërtet shumë krenar. Bëhet fjalë për filmin Zgjoj të regjisorës Blerta Basholli. Rol protagonist është aktoria Ylka Gashi, e cila luan historinë personale të Farrie Hoti, që është personali real që frymëzoi Zgjojin. Është një ndër gratë mbietuara të Krushës, ne dimë historinë e Krushës së vogël dhe regjizorja Blerta Basholli ka marrë gjithë sigurisht historinë e Farries dhe jo vetëm, por të mbijetesës së saj si ajo ngeli e ve dhe më pas duhet të luftonte me çdo lloj edhe mentaliteti, edhe me realitetin ku ajo po jetonte. Ato i kanë prezantuar këtë film në vende të ndryshme të botës, gjithashtu në Amerikë kanë fituar 3 nga çmimet si filmi më i mirë, aktoria më e mirë që mori Ylka Gashi, por e veçanta ka qenë që prezantimi i këtij filmi është bërë bashkë me zonjën Farrie me vete. Domethënë, ato e kanë prezantuar si një film duke marrë personazhin real. Që kështu e ka bërë edhe Ylkës akoma më shumë emocionuese, besoj gjithë prezantimin. Dhe do të kemi sot në një lidhje direkte me Skype nga Amerika. Ndërkohë ato vazhdojnë për të marrë pjesë në festivale të ndryshme, po vazhdojnë një tur në fakt, aty ku ka festival filmi dhe sigurisht duke qenë se po korrin shumë suksese dhe po fitojnë çmime të
herë pasershme, pothuajse në të gjitha kompeticionet e festivalit të filmit. Presim në cili do të jetë i radhës, është çmim i radhës patjetër. Dhe ne sigurisht do t'i urojmë shumë suksese vajzave edhe lartëm lart. Ne padyshim që ndihemi shumë mirë kur të dëgjojmë që produksion është shqiptar. Do të ecim më tej pastaj, do të kemi Frontina Gashin, Miss Shqipërinë dhe Besa Çitaku, Miss Kosovën. Po. Pse do t'i kemi vajzat? Në fakt, para disa kohësh qarkulloi një foto me Miss Shqipëria, Kosova, Mali Zi dhe Miss Serbia, ku të katërta bashk po bënin shqiponjën. Një foto. Simbolin e flamurit. Po, simbolin e flamurit. Një foto e cila u bë virale në rrjetet sociale, një foto e cila në fakt futi në konflikt shtetet, sidomos ne dim raportet e Shqipërisë, Kosovës edhe Serbisë, në një farë mënyrë një lloj penalizimi për misin e Serbisë, por javën e kaluar në një tjetër kompeticion të miseve, ka qenë Miss Shqipëria, Miss Kosova dhe Miss Serbia, të cilat kanë dalë në një foto duke mbajtur tre gishtat lartë, që është konsideruar në fakt simbol është përdorur si simbol nacionalist, nacionalizmi, nga serbët dhe për të kundërshtuar shqiptarët, kroatët, edhe Sloven. Në fakt nuk ishte kështu është tani e vërteta, se me kalimin e kohës filloi mori nocione të tjera në fakt duke u përdorur edhe në stadiume, edhe në evente të ndryshme. Ne sot i kemi të dyja miset, Miss Shqipëria dhe Miss Kosova në emision, sepse ato na tregojnë që ato janë futur në një kurth në lidhje me këtë foto, se si qëndron historia dhe ne. Pra vajzat, po më thuaj që vajzat nuk kanë pas dieni se çfarë do të thoshte simboli me tre gishta. Jo, ato kështu thon të paktën, jo vetëm që nuk ishte e qëllimshme që të bënin një simbol që përfaqësonte Serbinë. Domethënë, por që nuk kishin në dieni të një postimi të një fotoje të tillë. Si duket ka pasur ndonjë konflikt mes miseve ose për të shlyer në një farë mënyrë atë lloj situate. Jo, ndjen një presioni, qoftë psikologjik. Do sta, por gjithsesi nga kjo lloj situate kemi një lloj, nëse mund ta them, zhdukje të Miss Serbisë nga rrjetet sociale, duke qenë se është shpallur në një farë mënyrë si njeriu që e nxori keq shtetin e Serbisë përpara miseve të tjera. E gjithnjë në kompeticione ndërkombëtare, këto çështje të cilat shihen edhe politike, pastaj fillojnë marrin një tjetër. Po, nocione të tjera, ngjyra të tjera, po. Dhe pastaj do ta mbyllim dy orën e parë me muzikë. Ne po shikojmë, nuk ka vetëm Albani, kjo është e bukur, shumë simpatik, i cili nuk është shqiptar, por ka lidhje me Shqipërinë. Po. Është Omar Arnauti, vetëm nga mbiemri duket në fakt që ka një lloj lidhje me Shqipërinë. Ai vetë sot do të na i tregojë në një lidhje me Skype. Para 5 ose 6 vitesh është bërë i famshëm në Shqipëri dhe jo vetëm në fakt, për shkak të hitit që ai ka pasur My Beautiful Life. Ka qenë i ftuar në këngë magjike në Shqipëri para 6 vitesh, ka qenë shumë i vogël. Dhe në fakt, gjithë shqiptarët që i kanë parë dhe i kanë dëgjuar edhe në festival, edhe më pas intervistat që ai dha, janë manitur në fakt me mënyrën se sa i dashuruar ishte ai me Shqipërinë. Sot do të kemi një lidhje Skype me të, do na tregoj përveç lidhjes që ka me Shqipërinë, ato fjalët që nuk i ka harruar akoma shqip që thotë edhe shqip. Po, edhe në komunikimin bashk ai më dërgonte fjalë her pas here shqip dhe ishte shumë krenar dhe shumë i lumtur në fakt që do ketë sot intervistën e saj. Ka qenë një fëmijë duhet të ndiku tek 10-11 vjeç në Moskavë. Adoleshent. Tani adoleshent, po besoj duhet të ketë ndryshuar qoftë nga ana fizike, qoftë përpjekurinë e zërit. Patjetër. Madje ka thyer rekordën në billboardsa të ndryshme në fakt dhe në djenin time përveç shkollës që ai ka studiuar për muzikë, sot ai numëron me miliona klikime në YouTube. Në YouTube. Të klipeve që ai ka, sepse her pas here ai nxjerr bashkëpunime dhe klipe. Po. Në Omarin do ta kemi në fund. Do t'i thoja që me shumë kënaqësi mund këndoja një nga këngët e Omarit, por mund të bëni një bashkëpunim. Nuk këndoj. Jo, undi, po që ne popullore të thaj. Po këto ke parasysh kam pak edhe ndrojtje për dal pak nga vitja ime se sa më ritmike e tjetë, aq më tepër dal jashtë kontrollit. Mos ta bën në Omarin ndonjë surprizë, na këndon ndonjë diçka shqip që kështu mund të. Jo, mendova mos do vinte në studio pastaj t'ia merrni një isu polifonie labe dhe meqense ai ka. Pesëm do t'ia bëjmë. Meqense sot është ditë e hënë, ne çdo të hënë kemi doktoreshën Albana
Ana Daka, nutricionisten, dhe për çfarë do të flasim sot, Matilda? Sot do të flasim për regjimin ushqimor tek gratë në menopauzë. Është besoj një periudhë shumë e vështirë për të gjitha gratë dhe duhet një regjim i caktuar ushqimor, indimon, do me thonë. Do të jemi në guzhinë me Donika Shahine, shefe guzhinës, e cila do të gatuaj bashkë me mjekën nutricioniste Albanën, ajo me këshilla ndërsa Donika me gatim, tre vakte kryesore të këtij regjimi. Gjithashtu do të paraqesim edhe regjimin ushqimor për gratë në menopauzë nga e hëna në të diel. Wow, që mund duhet marrë shënim. Një kalendar, si me thënë, për një javë të tërë. Një regjim javor, do me thënë, që mund të përsëritet. Nga doktoresha Albana kemi regjimin javor, nërsa Donika do të bëjë recetën ditore, si me thënë, për një ditë, mëngjesi, dreka, darka. Wow, do është tem me shumë interes edhe shumë gjë mirë që e keni kapur për ta sjell në vëmendje. Pastaj Albani çfarë do të ketë të ftuar në studio për sa i përket këndit të intervistës? Më pas janë dy këngëtar, dy vëllezër, dy binjak, domethënë, se dy binjak. Një çift binjak është. Nëse themi një binjak, po kur janë dy binjekër? Dy çift binjekër. Apo thuhet binjekër? Ja, binjak prap. Po, dy çift binjakësh. Po, për mos ta thënë çift binjak. Okay. Një binjak, dy binjekër. Dy binjekër. Thuhet binjekër? Shkruani në ABC. Po, shumë saktë. Na shkruani në faqen abcnews.al. Nëse thuhet, si thuhet në shumës binjakët, binjekër? Kisha dhe i fjalë tjetër në ndërmend, se si lakër, lekër, jo. Jo. Te kemi kalidhje. Emanuel dhe Roel Braha janë dy binjakët të cilët vjellin... Se kanë bi emri? Braha. O, Romina e ke këshuri? Jo, Romina e ke Braho. Jo, e kam ndryshuar, se me A e kam në gjenës. Braha. Po pse e ke ndryshuar? Apo dhe ti gjendjen civile në 82-shin? Si që funksionon të gjithë një që zonja që punonin në gjendje civile, mund t'i vendosnin çdo shtetasi shqiptar, emra që ato mendonin. Për shumë shkonte printi dhe i thoshte, dua t'ja vë vajzës emrin Elona. Qoja e gjendje civile, thoshte jo, Elona s'më duke gjë, po ja vendosë diçka tjetër. Dhe kur rritej vajza, djali... Kush ma ka vendosë emrin? Po, dhe rritej mishtë ajo e gjendje civile. Ose kur nuk ka një histori, prindri tuaj, ose gjithë në farefis nga një histori të tipi që, jo, mua prindrit ma kanë vënë emrin kështu, po ma ndryshoj ajo e gjendje civile. Po, ka pas, se pishte një gërmë. Pra, ajo e gjendje civile ishte një gërmë, dhe ne kemi pas probleme me bimërin. Jo me I, jo me A, pastaj kam bimëra që J-ja në fund, të tipit Meta, Meta, i Braho, Braha, Brihi, jo, Briska. Po, ka problematika tipit tjelë, shqyshu që nuk janë më ato dhe gjendje civile që kam pas që. Kanë qënë shkrimet me dorë atere në përregjistra, dhe Aja me O, gatroj. Dhe jo, vetëm Aja me O, po. Po, për shëmbull... Po, them për mbi emrin tim, nuk për... Ok, për mbi emrin. Kishte emra, apo mbi emra, që nuk korespondonin fare me atë që ishte. Pastaj rubrika e biokozmetikës do tjetë me patjetër sot? Po, me patjetër. Sa mirë. Gjithë nga të mbi emrin patjetër, se vetëme që nuk mungon asnjëherë. Ok, qëfar dhe të kemi sot e biokosmetika? Do të përgatisim një krem hapasapi, mund të bënd të gjitha gratë zonjat në shtëpi, sepse shumë thjesht, një skrap për trupin, për hidratimin e trupin. Mufal, nuk e kemi bërë njërë të... Jo, skrapin asë njërë për trupin. Po, kemi dëgjuar? Skrapin për ftyrën. A, kemi bërë për ftyrën. Për trupin të shumë, do më thonë... Po, nuk përdojnë dhe ju një shampo për gjdo gjë, apo? Skrapin shumë një për hidratimin e lëkurës, sepse tani në sezonin e dimrit, thajt lëkurës, që dim... Po, shumë më thotë mamin, po një soj është lëkurë këtu, lëkurë këtu, një funksionin, efektin do e japja, gjithë se si. Ja, është tjetër shampo. Në do ju tjetër për trupin. Okej, Matilda? Do tjetë nërta tushe, biologja, e cila do të përgatisit dhe gjithë recetën dhe do të ndjekim. Janë ingredientë, mund të themu nga ato mjekimet populore alternative të tipi, që qërë me vajulliri dhe kështu gjëra? Jo, jo, është ara e kokosit me kripën Himalaja, një kombinim i tjil. Shkoni dërë në Himalaje për të marrë kripën edhe? Jo, kemi në treg. E s'ilin këtu, po shtrejnë t'i bje. Më mirë qëko është ta marrë zhete burimit, e merë më dirë, apo... E mendojmë. Kesh rrugën.
Ok, nëse kemi shofer të ABC-s të lirëshëm për momentin, Gonin, shoferin tonë, cilin e përshëndesin, se çdo mëngjes zgjohet herët edhe ai si ne, kështu që në respekt për gjithë staf, më falë, unë s'plërgojmë nga puna, këtë duhet të përshëndes gjithë. Atëre, do të shkojmë tek titull kryesor të gazetave në këto momente me mua si Borën, dhe pastaj do të jemi për një flesh të shkurtër informativ me Romina. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.